Janë rreth 20 nxënës në klasë, por orën e lëndës së matematikës po e mbajnë me vetëm 4 libra. Edhe pas 3 ditësh që nisi zyrtarisht viti shkollor, nxënësit nga klasa e 6 deri në të 9-ën të shkollës Halil Bajraktari në Drenas, që duhet të shërbehen me librave të viteve të kaluara, nuk i kanë librat në bankë. Nuk kanë mjaftuar, për shkak që numri nxënës ka qenë disa paralele më i madh ose ka qenë një paralele, tash janë 2 paralele, kështu që i kemi pas vështirësi. Donë se po mundohen të bëjnë zgjidhje që procesi mësimor të vijoj, mësimdhënësit po e konsiderojnë mjaft të vështirë. Zgjidhje për detyrat e shtëpisë edhe në klasë shkat kemi komunikimin Viber në grup. Do të mundohemi me u gjendë derisa bëhet zgjidhje, shpresojmë gjatë kësaj jave. Pos teksteve bazë që mund të gjejmë përdorim ose mund t'i përdorim, mjetet ndihmëse si fletore pune të ti, ushtrimore të tjera, do me thonë nuk mund t'i përdorim për shkak se ato janë plotësuar nga viti i kaluar. Të vështirë po e kanë edhe nxënësit, madje librat thonë se nuk po mund t'i gjejnë për t'i bler asë në librari. Po është se asë në për librari nuk po mund dhe me t'i gjejmë tekstet shkollore së nga vduhe neve. Vese më dhemë se po mënduen që t'na pajisin me libra, por së po kemë. Për klasës në nëndë të mungojnë janë pra prafesh të 30 persona që i kanë gjysën e libra ose më pak. Ndërkaq njohësit e arsimit thonë se ministria duhet të bëjë sa më shpejt zgjidhje për këtë çështje me të cilën po përballen shumë komuna të vendit. Nga një këndvështrim logjistik, nga një këndvështrim ligjor, nuk do duhet të mungonin, pasi që është një cikël i ripërdorimit, për ato tekste të cilat ripërdorimi ka një dëm shumë të madh, bëhet riblerja, mirë po në secilin rast çdo nxënës duhet të ketë tekstin e vet shkollor. Për nxënësit e klasave nga e 6-a deri në të 9-ën, mashti kanë darë nga 30 euro, vetëm për blerjen e materialeve të tjera shkollore.